Të nderuar praneshëm, të nderuar qytetarë, ne kemi dalur sot për të shprehur pakënaqësinë tonë lidhur me ngritjen e tatimit në pronë deri në 100%, dhe në disa raste edhe në mbi 100%. Po ashtu nga analizat e bëra ka dalur se edhe rritja përqindjes së vlerës dhe shumës për tenderët në fund të njëjta nga viti në vit është rritur madje deri në 440%. Sot jemi dalur këtu për të kundërshtuar këto politika tatimore dhe për të komunikuar edhe me drejt për drejt me qytetarët, nga se lidhur me këto rritje qytetarët po informohen vetëm pasi janë bërë këto rritje enorme. Me ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit mbi tatimin pronën e baluaj, Çmenini shtat thuhet se shkalla e tatimit kuvendi komunal i çdo komune i cakton tarifa tatimore mbi pronën në bazë vjetore në shkallën tatimore prej 0.15% deri në 1% të vlerës së pronës së tregtit, ndërsa dikur ka qenë 0.05% dhe ne konsiderojmë se kjo rritje është e papërballueshme për xhepin e qytetarëve. Ne konsiderojmë se ngritja e tatimit pronës të fish e trefish tregon se përveç problemeve buxhetore, kontekstit historik, probleme politike në nivel vendi, janë pasojë edhe vizione të dobët zhvillimor ekonomik nga qeverisja lokale e qendrore. Rritja e imazhit negativ të komunës së Gjilanit në shkeljen e procedurave, ku vetëm nga hulumtimi i fundit nga lëvizja fol, shoqëria civile, komuna e Gjilanit është bryet listës si komuna me shkeljet më të mëdha në krejt Kosovën. Këto imazhe para investitorëve vendor, por edhe të huaj, dëmtojnë rënd zhvillimin ekonomik, shënojnë rënien e investimeve kapitale, dëmtojnë nxitjen e iniciativave për zhvillimin e prodhimit bujqësor, lektoral e industrial, por edhe bëjnë që komuna dhe shteti ta rëndojnë xhepin e qytetarit me ngritje të çmimeve tatimore, nga se bëhen vetëm aparat absorbues monetar, por jo dhe zhvillues teknologjik. As themeluesi i doktrinës neoliberale mbi ekonominë, Adam Smith, nuk pret që njerëzit të paguajnë tatimet pa u bazuar në të ardhurat, aftësitë dhe mundësitë ekonomike të obliguesve tatimor. Po ashtu, këto ngritje do të rrisin në anën tjetër edhe mundësinë për evazion tatimor shmangje nga tatimet. Pra logjika ekonomike na dërgon faktin që me rritjen e ngarkesës tatimore rritet edhe rezistenca pagimit të tatimit. Në aspektin ekonomik, nga ekspertët thuhet se kufiri poshtë mbi ngarkesës tatimore, nga aspekti individual i obliguesit tatimor përcaktohet me lirimin e minimumit të ekzistencës, ndërsa kufiri i lartë i ngarkesës tatimore përcaktohet nga të ardhurat që ka obliguesit tatimor e rrallëherë nga pasuria e tij ekzistuese. Ne po ashtu kemi kritikuar vazhdimisht mënyrën e shpenzimeve nga buxheti komunal, sepse bëhen shpenzime jo të arsyeshme, sidomos në ushqim nga zyrtarët komunal. Nëse shihni disa nga restorantet dhe hotelet tona dhe i pyesni për faturat e shumë drekave të paarsyeshme, dalin shumë shpenzime të panevojshme dhe luksi. Prandaj, nëse qytetarët shohin se mjetet që mblidhen për tatime nuk shkojnë në ndërtimin e mirëqenies së tyre, infrastrukturë, zhvillim ekonomik e të ngjashme, atëherë edhe rritet rezistenca ndaj ngarkesës tatimore dhe më shumë, duke mos harruar edhe të ardhurat shumë të ulta të shtresave të tjera të konkursit. Ne kritikojmë edhe rritjen e çmimeve për tender në secilin vit. Fatkeqësia është se edhe pse rritën këto çmime, cilësia kryes punimeve është tepër e dobët. Vetëm merreni shembullin e asfaltimit të rrugës në lagjën të Gjinallës, ku asfalti është shtruar jashtëzakonisht hallë dhe jo profesionalisht dhe jo sa centimetra kanë thënë zyrtarët komunal. Prandaj ne do të angazhohemi edhe në forma tjera organizative për të shprehur pakënaqësi.